Braktisja e foshnjave pas lindjes është një fenomen i cili ndodh rrallë në qytetin e Korçës. Nga janari i këtij viti deri tani, pranë maternitetit në spitalin rajonal Korçë, nuk ka pasur raste braktisjeje të bebeve. Krahasuar me një vit më parë, sipas mjekut neonatolog Edion Kollçinaku, këtë vit situata paraqitet e qetë. Vitin e kaluar, sipas tij ka pasur raste kur nënat kanë braktisur fëmijët e tyre për arsye të ndryshme, si lindje jashtë martese apo dhe me vështirësi ekonomike. Gjithashtu, një punë bindëse nga ana e mjekëve bëhet për të gjitha nënat të cila duke u ndodhur në vështirësi vin me mendimin e lëndjes së fëmijëve nën kujdesin e shtetit, por edhe për ato të cilat kalojnë depresion pas lindjes. Këtë vit nuk kemi pasur asnjë bebe të braktisur. Vitet e tjera ka pasur. Kjo është një nga detyrat kryesore të personelit ton, por nuk kemi pasur probleme. Nuk kemi pasur vështirësi në këto raste. Zakonisht ndodh që kur nënat vin me mendimin që bebi tyre do braktiset, është shumë e vështirë që t'i kthesh mendje. Kam pasur dhe arsye të tjera, për shembull, rastet e kaluara kanë qenë nga nëna beqare, të pamartuara dhe janë fëmijë jashtë martese. Gjithashtu kemi pasur edhe bebe të braktisur përkohësisht për shkak të kushteve të këqija ekonomike, të cilët janë strehuar në shtëpia e foshnjës. Për të gjitha foshnjat të cilat pas lindjes nuk kanë kujdesin prindëror, sipas Kollçinakut, ndiqet një rrugë ligjore. Për shembull, vjet kishim 3 bebe të braktisura, për të cilët jemi kujdesur neve këtu dhe pastaj shërbimi social, punonjëse sociale e spitalit është interesuar sipas rrugës ligjore dhe janë bërësuar nga shtëpia e foshnjës Lulet e Vogla. Tek institucioni për kujdesit shoqëror Shtëpia Lulet e Vogla në Korçë, aktualisht marrin shërbim fëmijë nga grupmosha 0 deri në 6 vjeç. Kryesisht janë fëmijë të cilët vizitohen nga nënat e tyre, por për rrethana të ndryshme ku dominon shkaku ekonomik, ata janë strehuar pranë këtij institucioni ku marrin shërbim social dhe ekonomik. Për këta fëmijë nuk lindet drejta e birësimit, pasi nuk janë të braktisur.